U mbajtë sot mbledhja rregull të Komitetit për Politikë dhe Financa u dhequr nga kryesuesja e kuvendit komunal Arbnesha Kuqi. Si më rëndom, u miratua rendi ditës, proces verbali nga mbledhja e kaluar për të kaluar në pikën e radhës, raporti vjetor i ndërmarrjes publike stacioni autobusve, për të cilën foli Flamur Fetahaj në cilësinë e kryesuesit të aksionerëve të kësaj ndërmarrje. Raporti nga antarët e KPF-s u kritikua pasi sipas tyre është i mangët, ku mungojnë elementet kryesore të një raporti të mirëfillt. Ky raport në siguri që nuk u paraqitet në nënshkrim me një kontabilisti certifikum, që më një mu po më merr si ky nënshkrim veçan formal, e nështë s'ka të bëjë se një kontabilisti certifikum ose një auditor në kësi raporti s'ka shans me lëshu, me kalu, për faktin që nuk i ka asë gjonat ma elementare që duhet një pas për mu raportu një raport. A ka vend për përmirësim? Po. Po ju ashtu qysh po mendoni që, ose qysh e thatë më herët që ky raport nuk i plotëson kushtet? Bashkë me kërkesat shtesë dhe plotësim të dokumentacionit të kërkuar nga antarët, kjo pikë u votua për të kaluar në asamble. Një raport vjetor për ndërmarrjen Çabratje dhe Durim Halilaj në cilësinë e kryesuesit të aksionerëve nga komuna Gjakovës. Edhe në këtë raport antarët e komitetit gjetën mospërputhje të shifrave. Mirpo edhe në këtë pikë u kërkua plotësim apo edhe rregullimin ndonjë gabimi teknik eventual që mund të jetë bërë për të kaluar në mbledhjen e ardhshme të asamblesë. Në pikën e parafundit raport vjetor për ndërmarrjen ngrohtëria e qytetit dhe kryesuesja e aksionerëve nga komuna Gjakovës Adea Roka. Ajo theksoi nevojën që ndërmarrja ka ende për mbështetje pasi e njëjta po vazhdon të mos ketë vetëqëndrueshmëri. Kritika për mungesë të objektivave të qarta për këndërmarrje pati Alit Tafarshiku. Unë e pash këtu në apart, thuhet, aktivitetit e portit drejtarve janë përqedja e kryeshefit ekzekutiv, përqedja sekretares, dhe më thonë të ndërmarjes, dhe më thonë krejt shërbime më tepar administrative që ndërlidhen me akomodimin e dikujt në një pozit udhese ose pozit tjetër, për deri sa aktiviteti kryesor që do duhej një bërt i drejtarve me e trajtu është objektivat edhe planin shpillimore. Po, ne kam informu dhe në asamblen e kalune që na kena pas disa takime me aktet kryesor për krimin e rjetit të biomasës. Pikërisht në kohën kur është diskutuar dhe subvencionimi që ka qenë edhe më i lartë vitin e kalun, dhe më thënë sezonen para prakës e sezonen të cilën jemi të folë na. Kemi pas takim edhe në Ministrinë e Ekonomisë, kemi pas takim edhe në ngrohtorën e qytetit. Aktet kanë qenë edhe agjencia e pyjeve, ka qenë menaxhmenti ngrohtorës, ka qenë përfaqësues të ministrisë bashkë me ministren. Kërkesa kryesore edhe e ministrisë dhe edhe komunës ka qenë me shpoat cilat janë pengesat për krijimin e këtij rjetizimi me gjithë aktorët. Përveç fuqisë punëtore edhe aspektit të mjeteve të punës, janë shfaq po ashtu edhe çështja e aspektit financiar. Do më thonë janë bërë takimet, janë qitën letër, janë pa cilat janë sfidat, po momentalisht, në atë moment ka qenë e pamundur krijimi i këtij rjetizimi, por nuk do të thotë që kanë dalë aty diskutimet. Në fund u dha raport edhe për mirëmbajtjen verore të rrugëve, ku kërkua përfshirja edhe zonave rurale në pastrimin e rrugëve.